Qyteti shqiptar i Selanikut tashmë është qyteti dytë më i madh në Greqi për nga numri banorëve. Ndodhet në rajonin e Maqedonisë Qendrore dhe në këtë qytet funksionon Ministria e Maqedonisë dhe Trakisë. Sot në Selanik banojnë rreth 1 milion njerëz. Pas shpërngulljes banorëve musliman pas vitit 1923, në këtë qytet u vendosën mijëra refugjatë të ardhur nga Azia e Vogël. Pothuajse 2/3 e banorëve të këtij qyteti dhe të prefekturës kanë ardhur pas të nënshkrimit të marrëveshjes së Lozanës më 30 janar 1923. Me Selanikun lidhet edhe një ngjarje shumë e rëndësishme për grekët dhe greqinë. Më 26 tetor 1912, komandanti turk me komësi shqiptare, generali Hasan Tasin Pasha, i adhuroi grekëve dhe jo bullgarëve qytetin e Selanikut. Hasan Tasin Pasha pasi dhuroi Selanikun u largua në fillim për në Francë dhe më pas në Zvicër, kur edhe në moshën 73 vjeçare vdiq në Lozanë në vitin 1918. Aty edhe u varros. Në vitin 1937, Hasan Tasin Pasha zhvarroset dhe shtrateti u varrosën për herë dytë në varrezat e shqiptarëve në Selanik, në varrin familjar me Sara. Pasi u prishën varrezat shqiptare më 1983, përsëri zhvarroset deri varroset në varrezat e Malakopit, ku eshtrat i qëndruan 23 vite. Më 2006, eshtrat e Hasan Tasin Pashës do zhvarrosen për të tretën herë, për të rivarrosur me nderimet larta ushtarake, bashkë me eshtrat e djalit të tij, Kenanit, në Muzeun e Luftrave Ballkanike, që ndodhet 25 km larg Selanik, në drejtim të qytetit të Edesës. Ndërtesa që është kthyer në muze, ka shërbyer për bizedime midis generalit Mesara dhe komandantit të ushtrisë greke Kostadini, nga 25 dhe 26 tetor 1912. Hasan Tasin Pasha Mesareja kishte 7 fëmijë, prej cilëve vetëm 3 jetuan, 2 djem dhe 1 vajzë. Njëri nga djemët e tij ka qenë ambasadori i Shqipërisë në Athinë para luftës dytë botërore. Ai u martua me një greke dhe vdiq në vitin 1968. Vajza vetme u martua në Turqi, kurse djali tjetri Hasan Tasin Pashës, i cili quhej Kenan Mesareja, u martua në Janin me vajzën e shqiptarit Mustafa Pasha, që ishte pasanik i madh i Epirit. Kenani kishte mbaruar institutin francez në Stamboll dhe ishte adjutant i babait i tij. Ai gjithashtu ishte edhe piktor. Shumë piktura ti gjende në shtabin e armatës tret të ushtrisë në Janin, në klubin e oficerve në Selanik, si dhe në koleksionet private. Një nga pikturat e rëndësishme është qasti kur baba i ti, generali Hasan Tasin Pasha, firmosi dokumentin e dorëzimit qytetit Selanikut grekve në vitin 1912. Ja që farë shkruan autori Arben Lala në publikimin e gazetës Pashtriku. Gjatë viteve që kalova në Selanik, jam takuar me shumë grek me origjinë shqiptare. Në Selanik shumë qytetarë grek kanë bjemra shqiptarë, si për shembull Albani. Rrugës për në spitalin Shën Nikoloas gjendet në tavernë pronari së cilës quhet Mihail Albanosi, i cili ka origjinë shqiptare. Në rrugën Politeknou numër 45, ato vite gjendet i zyre një avokati me emrin Orestis Albanis. Në Selanik jeton të njën edhe një pate Avni Rustemi, djem të motrës, njërin prej cilve Theodorin e kam takuar disa herë. A ishte rrët 70 vjetë, më tregoj sak ku kanë qenë varrezat myslimanet shqiptarve, sepse ati e ndodheshin varrët e momës dhe ati ti. Në qarkun e Selanikut ndodhen 3 fshatra me banorë që kanë origjinë shqiptare dhe janë vendosur aty pas vitit 1922, si popullsi e këmbyeshme të ardhur nga Mandrica e Bullgarisë dhe Trakia lindore e Turqisë. Shqiptarët në Selanik në fillim të shekullit 20 kanë zhvilluar aktivitete politike dhe kulturore. Në këtë qytet kanë pasur shtëpi tyre shumë tregtar nga Korça, si dhe ish kryeministri i Shqipërisë Hasanbej Prishtina, i cili u vra më 1933, pikërisht në Selanik. Në rrugën Vasilis Olgas, ku ndodhet edhe shtëpia pallate Hasan Prishtinës, pak me tramtutje, janë dy shtëpi vila të tregtarëve shqiptar Mehmet dhe Ahmet Kapandizi. Për familjen Kapandizi shpeshherë shkruhet se ishin hebrej musliman që njihen me emrin Donme, por në disa shkrime tjera thuhet se janë shqiptar. Sot familja Kapandizi ishte vendosur në Turqi. Këto dy vila u ndërtuan vitin 1893-1895 në një hapësirë prej 4 hektarë, të cilat shikonin nga deti.
Njëra është e modelit zviceriane e projektuar nga Piero Arrigoni me një dekorim të bukur tavanëve me piktura. Ndërsa vila tjetër në vitin 1912 u bë rezidenca e princit të Greqisë Nikolas. Në këtë vilë, në vitin 1917, qëndroi disa muaj Esat Pasha Toptani, i cili komandonte disa forca ushtarake shqiptare, të cilat shërbenin në ushtrim franceze gjatë luftës parë botërore. Varrezat e bashkësisë shqiptare u prishën në vitin 1913, sipas gazetës greke Makedonia. Në këto varreza ndodheshin varrat e shumë personaliteteve të jetës politike dhe shoqërore, por për fat të keq, vetë meshtrat e Asan Prishtinës shpëtuan dhe u dërguan në Shqipëri, pasi zhdukjes së këtyre varreve. Deri në vitin 2000, pika gjeografike ku ndodhej varreza shqiptare ishte shënuar gabim në librin e artit Selanikut. Niprit e Avni Rustemi, djemtë e motrës tij, të cilët ishin shtetas grek dhe deri në vitin 1980 i përkisnin besimit islam, por nga trishtia shtetërore ishin kthyer në ortodoks. Më treguan se varreza ndodhej në një kodër në lagjen Triandria, ku tani janë ndërtuar pallate, pasi i dërgova fjalë një këshilltari të prefektit Selanikut për këtë gabim. U bë edhe korrigjimi i vendodhjes së vërtet të varrezave shqiptare në librin e artit të qytetit. Vendi i varrezave shqiptarëve ka qenë i blerë nga familjarë shqiptarë që kanë jetuar dhe punuar në Selanik, qysh në kohën e perandorisë Osmani. Në Selanik disa vite ka jetuar edhe Ismail Kemali, i cili u martua me një greke me emrin Kloniki. Pak muaj qëndroi në këtë qytet edhe mbretja me zogu bashkë me shoqëruesit e tij, pas largimit nga Shqipëria më 1939. Gjatë kohës së kryengritjes turqëve të rinj apo xhonturqëve në korrik gusht të vitit 1908, në Selanik kanë qëndruar Çerçistopulli, Bajotopulli dhe Mihail Grameni. Në vitin 1916 në qytetin e Selanikut, forcat greke të ndihmuara nga ushtria franceze ku shkatuan atë detarin e shquar shqiptar dhe mistokli gërmenjë. Mirë po, gjurëmët shqiptar janë zhdukur me kujdes nga qarqet shoviniste të fqinjit jugor. Tashmë, Selaniku i përket Greqis, e cila vazhdon të falsifikoj edhe dëshmit arkeologike të 2000 viteve të fundit. Si pas autorit Agim Jazaj, në faqet e historisë balkanike, pse jo dhe botërore, mbetet i gdhendur edhe Hasan Tasin Pasha, generali turk me origjinë shqiptare, i cili më 26 tetor të vitit 1912 formuloi dhe nënshkroi aktin për dorëzimin e qytetit Selanikut grekëve dhe jo bullgarëve, të cilët nuk lanë mjet pa përdorur, të kalonte ky qytet në jurisdiksionin e tyre. Rrëdhën vitet dhe shqiptarët pas 90-s vërshuan drejtim të Greqisë dhe Italisë. Statistikat shënojnë me rreth 600-700.000 emigrant në Greqi dhe gati 300.000 shënohen në Italinë fqinje. Në këto vende gjenden edhe më të trajtuar se nga emigrantët shqiptarë në vende tjera, por dhe më diskriminuar në vendin e tyre. Kështu pohojnë një padhimbje shqiptarë. Vitin parë, Sofia, një banore greke nga Kipseli i Athinës, rrëfente, unë nuk mund të gjoj televizionin, ku çdo gjë të keqe ja faturojnë shqiptarëve. Pasi mua dhe familjes time më ka thënë babai, kur ishin në luftë, se me ata kanë luftuar edhe shqiptarët. Kur gratë shqiptare u jepnin bukë për të ngrënë, zjarë për të ngrohur dhe çorape leshi për t'i veshur, unë nuk dëgjoj televizorin për para babai tim të nderuar. Kur emigrantët e parë shkelën në Greqi, u hapën dyert, sikur për të gjithë këta njerëz të mos ekzistonte ligji luftës mes dy vendeve. Edhe Selaniku i sotshëm, qyteti i rëndësishëm i dytë pas Athinës, nyja lidhës e dy kontinenteve, kur e qendra ballkanike, është pjesë e këtij vendi edhe për meritën e pamohueshme të komandantit të Selanikut, i cili nënshkroi atëherë kur përcaktoheshin sinoret, aktin historik, të ishte pjesë e Greqisë. Këtë akt e ka formuluar dhe nënshkruar generali Hasan Tasin Pasha, komandanti turk me origjinë shqiptare, pa ju dridhur kjerpiku nga presionet dhe pa u joshur nga qeqet maramonëse të servira. Po që se do të kishte bërë ndryshe, pa dyshim, edhe rjedha do të ishin ndryshe. Faleminderit.